Qa, jam shumë i knaqën që e mujta me më lidhjen me thonë disa fjallë, nashta për dikën nuk janë të mira, për besoj që komu mundu në atë mënyrën ti me më shprejë sa ma shumë. Sa i përket mejes, gjyshat e mi si kom njoftë kështë se kanë ndekë qysh herën. Mm-hmm. Bobi im ka vdekë që 45 vjetë. Mm-hmm. Nonën teme ka vdekë mas luftës, po i thëmë disa fjallë, disa reshta vetëm në luftë, e kom bajtu në shpinë me dy djemë të mi, e nuk e kom lonë në rrugë. Zdisa ere ka thonë djali jam, lem këtu se po të vrasin ty. Thonë, jo, non, sa t'jo të gjallë, kur shpinën s'ta këthej. Ashtu më ka ndimu edhe djebët e mi, e nuk janë këna këthy shpinën, unë e këm pas non, ata e kanë pas dyshe. Qka kena bon na për nipat edhe mesat tona, si gjysha. 6.000 kom pos, kur njetën e teme, unë prehen nuk i kom qitë fminë e mi, e mesat edhe nipat sot i moj unë prehen, edhe i duhe ma shumë se fminë e mi. E qysh, nipat edhe mesat mja u këthy shpinën gjyshave. Po i ndëgjova shumë fjallë, se dikush nuk e kena obligim, po e kena respekt. Ju, ju, obligim e obligim e obligim që kur shpinën mësja u këtheni gjyshave.